Mirë, komentuam të zezën, të kuqen, të bardhën. Kemi në një ngjyrë tjetër? Ka, kisha qenë të përmendja të gjelbrën, ne themi jeshile të gjelbrën. Unë kur jam njohur me partnerin tim, ai kishte një Opel të gjelbër dhe makina jo, si është puna kthehet, u kthye në një simbol të lidhjes tonë, u krye në një histori dhe ne, madje as nuk e shitëm, e kemi mbajtur se kemi kushte tek shtyp shkronja, është një hapësirë e madhe. E kemi të mbuluar, e kemi ngritur, do me thonë, dhe nga toka, dhe është ruajtur aty, ka edhe një, sepse në njerë këte edhe në simbole, këte në simbole, dhe e kemi ruajtur si, e kishim shumë të qita ruajtur si relike. Uroj që Tirana një ditë, si kur disa metropolet ketë një muze dashurisë, dhe ju të aqoni këtë makarë. Dhe të aqoni këtë makarë. Do të aqoje në një muze? Të falenderoj që fa aqove dhe në më, pa tjetër, pa tjetër. Edhe nuk e di, do me thëmë, është një gjë që vërtete ishte vendimi të dyve për ta ruajtu. Êshtë historie më përse. Pa, ma, makinë jeshile, ne nuk morëm më përse. Nuk bëjë fja, absolutit. Po, si duke... është simbole, është simbole. Pra jeshile ishte shpres. Është shpres, janë njerës përësor, janë njerës që dojë natyren. E ka dashur natyren? Shumë, jashtë masë. Shumë, jashtë masë. Do me thënë, ka të reguar vërtet, jo makina jeshile një loj. Ato kujdesin, ato fisnikërin e gjitha, kur re ka zgjedhur këtë. Interesante. Pasar në në ndryshoj jeta të dyve, dhe filluam të dy të bënim zgjedhje tja, dhe mund përqenë kur jeta ka ato kapituit e... Sak, bravo, si libri. Gjyra e bardhë, e komentuam, jeshile në po, të verdhën po. Gria, thoshtë atje. Gria, si e me komentohen agi? Fakt, unë kam në gjyrë gri makinën, edhe unë kam marrët për shkak të moshës, për shkak të low profile që duhet të mbaj, dhe është në gjyra e njerëzve që kanë, apësë që duhet të mbaj në low profile, që nuk duhet të bjën shumë në sy. Pra një profil të ullë. Që duhet të shkojnë punën e vetë, dhe që duhet të thojzat të duken të përgjithshëm një trafik për momentin kaotik. Po që në fakt, në vetën tënde ti duke qenë edhe designer, mendoj se është gjë tjetër ajo që a ke zgjedhur dhe gjë tjetër në mëndje kam dhe qka tjetër, po kam dhe tipin e makines tjetër, sepse për momentin nuk janë kushtë në Shqipëri për atë loj makinë që duha unë, së për përmend për shkak të brendit, se është të të reklam. Po, jo qartë. Po, momentin që do vinë stacionet elektrike në Shqipëri, unë do marrë të loj makinë që duha, me në gjyren e bardhë për tjetër, sepse unë e kam e kapituj. Tali sa u bëra 30, nga 30 dhe 20 duhe një x gjyrë, nga 20 dhe 50 duhe x gjyrë, dhe pasaj... E kemë nduar për qërë do të keshë mas 30 dhe? Po, tani duhet kemë të bardhën. Tani duhet keshë të bardhën, e?